Kryeministra italiane Giorgia Meloni në përfundim të vizitës së saj në Beograd ka thënë se për Italinë është me rëndësi që Ballkani Perëndimor të bëhet pjesë e familjes europiane. Ajo gjithashtu ka përmendur dialogun Kosovë-Serbi, duke theksuar se Roma zyrtare e mbështet këtë proces. E di se Serbia do të vazhdojë të ketë qasje konstruktive në dialogun me Kosovën. Italia e mbështet fort këtë proces dhe ne të gjithë po punojmë që të vi deri te realizimi i të gjitha obligimeve që palët kanë marrë mbi vete, ka theksuar Meloni. Italia është bashkuar Francës dhe Gjermanisë në përpjekjet për të gjetur një zgjidhje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Këto tri shtete kanë propozuar një draft statut për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. Në takimet që kryeministri Kurti dhe Aleksandar Vučić kanë patur me tri liderët europian, Meloni, Schulz dhe Macron, janë zotuar se do të zbatojnë propozimin e tyre.